E në rritur borgjën, thonë, si kemi rritur borgjën? Si kemi rritur borgjën? Gjithë falloj kukuvajkash dhe teologësh të ideologjive ekonomike të marra fund dhe të paprovuar asnjëherë në fakt. Na thonë kemi rritur borgjën. Si kemi rritur borgjën? Ne kemi legalizuar borgjën. Borgji ishte aty, e mbanin fshehur. 720 milion dollar borx drejt për drejt njerëzve, nuk i tregonin. I quanin, si që tha një ministër njerën në Komisionet Ekonomisë, e kanë detyrim patriotik të shtrojnë rrugët dhe posmonë legët. Kompanit. Një polici që kishte vërdalë këtu, njerëz në kërkim nga vëndet e tjera, në radhë para nga Italia, vrasës, trafikant, përdhunus, të cilët jetonin të qetë dhe paguanin rentën në kupolën e Ministrisë Brendshme për të mos u kapur. Dhe të merronin dyjan dhe turreshin në fushata. Për llogaritë atyre që na kërkojnë me të madhe dekriminalizimin dhe na akuzojnë ne që kriminalizuam politikën. Por nuk ka problem. Do votohen ndryshimet kushtetuese dhe do flasim pastaj me fakte. Dhe do shikojmë kush do jenë ata, ku janë ata kriminelët që do kapi ligji. Kujt janë dhe ku janë.